Proligj Podcast, u mbështet nga Mirë se keni ardhur në episodin e radhës të Proligj Podcast. Flasim në këtë episod të dedikuar për fushën e sigurimeve dhe dëmshpërblimeve nga aksidentet, por jo vetëm. Për të trajtuar këtë temë, kemi të ftuar sot avokaten Greta Ambeli, e cila është dhe eksperte në fushën e sigurimeve dhe dëmshpërblimeve nga aksidentet dhe jo vetëm. Greta, mirë se erdhe. Çfarë duhet të dinë njerëzit në momentin e parë që ndodh një aksident që si pasojë sjell dëme materiale? Atëherë, aksidenti është një ngjarje shumë e frikshme, do të thoja, dhe pavarësisht fatit ku ndodhet personi që ka pasur aksident, duhet të ketë në konsiderat disa elementë që janë shumë të rëndësishme për vijshmërinë e procesit të dëmshpërblimin. Sa po ndodh një aksident, të marrim dëmet materiale, duhet menjëherë që të thirret shërbimi policisë në vendngjarje, në mënyrë që të hartohet procesi verbal i policisë rrugore dhe në atë moment të përcaktohet se cili është shkaku determinant i ndodhjes së aksidentit. Sepse bëjmë dije që kemi të bëjmë me një vendngjarje e cila është në një moment i papërsëritshëm edhe nga pikpamja penale, që duhet të fiksohet nga ekspertë dhe duhet të përcaktojë saktësisht se cili është shkaku i aksidentit. Po në ato raste kur janë shkaktuar dëme shëndetësore, si veprohet? Edhe për dëmet shëndetësore, absolutisht që duhet të thirret policia, përgjithsisht vjen dhe njoftohet edhe nga kalimtarët e rastit ose nga vetë personat kur ata janë të vetëdijshëm, dhe menjëherë policia është e shoqëruar edhe me ambulancën, sepse personi të dëmtuar shoqërohet menjëherë në spitalin rajonal më të afërt ose për janë në dëmtime shumë të rënda, transportohen te spitali i Traumës në Tiranë. Dhe procedurat që ndiqen aty cilat janë? Atëherë do vëçë dy momente. Në rastin e dëmeve materiale, nuk besoj se shumica prej nesh e kanë vënë re, po të shohim atë siguracioni vjetor që njihet ose TPL themi ne në gjuhën ekspertëve, third party liability, pra është polica për përgjegjësinë ndaj palëve të treta. Atëherë ajo ka në bazë një flet e cila quhet si raporti evropian i aksidenteve. Raporti evropian i aksidenteve përmban dy rubrika, rubrikën e shkaktarit dhe përfituesit, dhe ndodh dhe mund të plotësohet nga palët në vendngjarje, e para kur kemi vetëm dëme materiale, dhe e dyta kur palët vlerësojnë se dëmet e shkaktuara, respektivisht makinave të përfshira në aksident, janë deri në vlerën 30.000 lekë të reja. Pra, ky raport në momentin që plotësohet, mbulon vetëm dëmet që janë deri në 30.000 lekë të reja, jo më shumë. Pra, nëse palët konstatojnë që dëmet janë në një vlerë më të lartë, nuk duhet ta plotësojmë këtë raport. Dhe ky raport ka dhe një të mirë tjetër, sepse eviton praninë e policit në vendngjarje. Pra nuk është e nevojshme të thirrë polici, sepse palët mjaftojnë ta plotësojnë me njëri tjetrin. Por ka një element shumë të rëndësishëm. Në momentin që plotësohet me të dhënat respektive, duhet që patjetër t'i bëjë një fotokopje lejes së qarkullimit, patentës të personit shkaktar dhe të bëjnë absolutisht foto në vendngjarje, sepse këto janë dokumenta që i bashklidhen raportit evropian në momentin që palët bëjnë kërkesën për dëmshpërblim të kompanive sigurimi. Që janë dhe provuese për absolutisht. Që provojnë. Çfarë është e drejta për dëmshpërblim nga aksidenti rrugor? Çfarë do të dinë njerëzit? Atëherë, e drejta për dëmshpërblim është një drejtë shumë e rëndësishme në fakt, që buron nga ligji numër 32 i vitit 2021, ligji për sigurimin e detyrueshëm në sektorin e transportit, dhe disa akte ligjore që kanë dalë në pas zbatimit të këtij ligji, është një e drejtë që palët e përfitojnë direkt nga kompania e sigurimit, pikërisht mbi bazën e kësaj policie sigurimi që e zotron secili drejtues mjeti dhe duhet ta zotrojë secili drejtues mjeti që qarkullon në Republikën e Shqipërisë dhe jo vetëm. Cilat janë aktet që shoqërojnë këtë të drejtë apo kërkesën që përpilohet për të përfituar dëmshpërblim? Atëherë, sërish do ndaj në dy momente. Flasim për dëmet materiale, që absolutisht duhen fotot, leje qarkullimi, patent, siguracioni i mjetit shkaktar dhe proces verbali i gjobës, i cili tërhiqet nga personi dhe ajo pagesa që është një pagesë diku te 3.200 lekë, pagohet nga vetë pala që tërheq proces verbalin, por rimbursohet nga kompania e sigurimit. Të gjitha këto në rastin e dëmeve materiale
pala drejtohet tek shoqëria e sigurimit ku është i siguruar drejtuesi i mjetit shkaktar. Pra, me anë të kësaj police të sigurimit, ligji ka bërë të mundur transferimin e përgjegjësisë nga drejtuesi i mjetit te kompania e sigurimit. Në rastin e dëmeve shëndetësore, është pak më komplikuar për sa i përket pjesës së dokumentave që duhet të kenë palët përfituese, sepse edhe është pak e vështirë që ata t'i realizojnë vetë në fakt, sepse në rastin e dëmeve me humbje jete duhet kemi dëshminë e trashëgimit, duhet kemi certifikatën e familjare një ditë para ndodhjes së aksidentit, duhet certifikata e trungut, duhet skeda e vdekjes, pra ka një stër dokumentash që përgjithsisht në rastin e dëmeve me pasojë shëndetësore, palët në 99% e rasteve zgjedhin avokat sepse është i vetmi që mund ta realizojë siç duhet procedurën e dëmshpërbimit. Duke marrë parasysh një kohë mesatare, nga eksperjenca jote si eksperte në këtë fushë, sa është një kohë mesatare për të përfituar dëmshpërblimin, pra për shkuar drejt tek momenti final ku njerëzit kanë mundësi të marrin dëmshpërblimin? I qëndrojmë sërish ndarjes në dy momente. Në rastin e dëmeve materiale duhet që pala të shkojë menjëherë dhe në rastin e raportit evropian të aksidenteve ka një afat shumë të rëndësishëm që gjithë njerëzit duhet ta dinë që është afati 5 ditor. Pra nga momenti që ndodh aksidenti brenda 5 ditësh duhet të shkojë te kompania. Nëse nuk shkon brenda 5 ditësh te kompania, kjo është rast që kompania të ta refuzojë dëmshpërblimin. E para, e dyta, në rastin e dëmeve shëndetësore, palët ka një afat deri në 3 vjet, sipas ligjit, nga momenti që vendimi penal për dënimin e shkaktarit merr formë të prerë. Pra ky është afati që ai ka të drejtë të drejtohet kompanisë së sigurimit. Nëse kalon afati 3 vjet, nga data kur vendimi penal merr formë të prerë, atëherë e drejta parashkruhet dhe nuk ka më të drejtë të drejtohet kompanisë së sigurimit apo të shkojë në gjykat. Nuk ka raste përjashtuese, për shembull, kur personi i dëmtuar nuk ka rënë në dieni të këtij vendimi të formës së prerë, nuk ka përjashtime? Absolutisht, në momenti që merr dieni për vendimin penal të formës së prerë. Por sot praktika dhe viktima nga vepra penale që quhet dhe viktim në aspektin e personit që e trashëgimtarit ligjor personi që humbë jetën, por dhe në rastin e personave të dëmtuar e quhen po viktim të veprës penale, ata thirrën nga gjykata penale në procesin që dënohet personi shkaktar. Dhe normalisht që prezumohet dienia sepse ata bëhen pjesë e këtij procesi, kanë të drejta për të kërkuar ekspertime, riekspertime, për të kërkuar dënimin e fatorit sipas të gjitha normave të kodit të procedurës penale. Si përllogaritet vlera e dëmshpërblimit? Vlera e dëmshpërblimit në fakt në rastin e dëmeve materiale është më e thjeshtë sepse palët në momentin që ndodh aksidenti duhet të çojnë mjetin tek kompania e sigurimit dhe asnjëherë është një detaj që duhet të ndalem, nuk duhet ta rregullojmë mjetin pa e bërë inspektimin kompania e sigurimit. Në momentin që e bën inspektimin kompania e sigurimit, atëherë kompanisë i nitet drejta që ta japi dëmin material ashtu sikur ajo e vlerëson. Por nëse përballet me faktin që pala e ka rregulluar vetë mjetin përpara se ta çojë kërkesën tek kompania e sigurimit, atëherë kompanisë i nitet drejta që ta bëjë vlerësimin vetëm i bazën e fotove dhe kjo do bënte që vlera e dëmshpërblimit të mos ishte realisht aq sa është vlera që pretendon pala kërkuese. Kaloj pak tek rastet e tjera që mund të aplikohet dëmshpërblimi, siç janë ato të forcave madhore, që mund të jenë zjarri, përmbytja e të tjera. Për këto raste si aplikohet dëmshpërblimi? Atëherë, gjithçka që unë shpjegova më sipër ka lidhje me sigurimin e detyrueshëm, pra me policën që secili nga ne pret vjetora. Ka të disa polica të tjera që quhen polica vullnetare, pra nuk janë të detyrueshme me ligj, siç është polica e sigurimit të ambienteve, të shtëpia, të shtëpive, të zyrave nga zjarri dhe tërmeti. Në fakt, ne jemi një popull që ende jemi të orientuar dhe tregu i sigurimeve është i orientuar nga sigurimet e detyrueshme. Dhe pjesa vullnetare zë një pjesë shumë të vogël, por me ngjarjet e tërmetit të 2019-s që ndodhen, njerëzit janë dërgjegjësuar paksa që të bëjnë dhe policën e sigurimit vullnetar nga zjarri dhe tërmeti. Dua të ndalem në faktin që ka dhe një projekt ligj që është ende në diskutim nga qeveria për ta bërë sigurimin nga tërmetet dhe përmbytjet për ta bërë të detyrueshme. Dhe çfarë do ndodhë? Do krijohet një fond kombëtar për sigurimin e detyrueshëm nga tërmetet dhe përmbytjet dhe deri në vlerën që mbulon kontrata e sigurimit që është e lidhur midis individit e shtetit, do përgjigjet ky fond. Për pjesën që vlerën e dëmit që e tërkalon vlerën e kontratës, atëherë do hyjë në fuqi policia e sigurimit vullnetar nëse palët e kanë prerë një policë të tillë. Pra, do jetë një kombinim midis dhe një bashkëveprim midis shtetit dhe
kompanive private, por ende nuk është finalizuar dhe nuk kemi një definicion të saktë si do krijohet ky fond. Greta, duke qenë se le të jemi koshient, akoma në mentalitetin shqiptar nuk ekziston edukata, le ta quajmë kështu, për sigurinë vullnetar, si në rast të zjarreve apo tërmete, dhe njerëzit shpeshherë nuk janë të përgatitur sepse ignorojnë të fakt. Të qëndrojmë pak te elementet që i karakterizon të gjitha këto situata. Për shembull, tek zjarri, për bizneset, çfarë duhet kemi parasysh ato që të përfitojnë dëmshpërblim të plot në rast të zjarrit? Çfarë duhet kemi parasysh që të përfitojnë dëmshpërblim të plot nga kompanitë e sigurimeve në rastet e përmbytjeve të tjera? Atëherë, element që më rëndësishëm që jo të gjithë ne e bëjmë, është në momentin që firmoset kontratat sigurimi vullnetar, duhet patjetër të lexojmë kushtet, që do të thotë kushtet e mbulimit dhe kushtet përjashtimore. Se përgjithsisht ne e nënshkruajmë kontratën, nuk lexojmë kushtet përjashtimore, dhe një element shumë i rëndësishëm që shënohet te kushtet përjashtimore është raportimi në afat. Pra, në momentin që ndodh rasti sigurimi, bizneset duhet me patjetër brenda 24 orëve ose 48 orëve, nuk e di, është varësi të kovranive dhe policës sigurimi që ata ka lidhur, duhet të bëjnë njoftimin e rastit të sigurimit të kompania. Dhe është kompania ajo që ka detyrimin të vijë dhe të bëjë inspektimet përkatëse. E para, e dyta duhet që bizneset në momentin që hartojnë dhe nënshkruajnë policën e sigurimit, duhet që të identifikojnë saktë në ato proces verbalet bashkëlidhur, sepse hartohen disa anketa, disa pyetësor, në mënyrë që ata të pasurojnë saktë se sa është vlera e mallit, sa është vlera e godinës, dhe të gjitha ato duhet të jenë në mënyrë shumë të saktë, sepse janë disa element bazë, me bazë në cilave bëhet përllogaritja e para e primit të sigurimit, por do shërbejnë dhe për përllogaritjen e vlerës së dëmshpërblimit, sepse çfarë ndodh? Përgjithsisht dhe në rastet e sigurimeve të tjera për cilat do ndalemi pak më vonë, individët me qëllim që të paguajnë sa më pak, përpiqen që të mos i bëjnë të ulin vlerën e sigurimit, ndërkohë që kjo mund të kthehet në një humeran në momentin që vërtetohet rasti sigurimi. Dhe elementi tretë që doja të ndalesha është që rasti i sigurimit në raport me zjarrit e biznese duhet që të mos jeni përpara një zjarrvënie të qëllimshme, sepse zjarrvënia e qëllimshme është një element i rëndësishëm e cila më pas do kalojë në procedurat e prokurorisë dhe në momentin që të përcaktohet shkaku i zjarrit. Dhe biznesi në bashkë me kompaninë do jenë gjithmonë në ndjekje të këtij procesi penal i cili mund të zgjasë dhe disa vite me radhë. Por duhet që të jenë vigjilencë në mënyrën se si shkon, pra që të pasqyrohen saktë se cili është shkaku i ndodhjes së zjarrit. Veta që më vjen pak tek rastet që ka nevojë për vendim prokurorie dhe ose gjykate. Se është moment shumë specifik. Çfarë duhet të bëjmë nëse për shembull në rastet e zjarreve, për sa i takon certifikimit të linjave elektrike, apo të përmbytjeve për sa i takon linjave të furnizimit knallik? Atëherë, është e rëndësishme që sikurse thash duhet që bizneset dhe ato thirrën nga vetë prokuroria që të dëshmojnë për sa i përket linjave të tyre elektrike që kanë, gjithashtu nëse janë të pranishme mjetet e fikjes së zjarrit apo jo, sepse këto janë dhe elemente që identifikohen edhe nga vetë kompania e sigurimit. Dhe duke qenë vetë biznesi me ndjekje të gjithë procedurës që ndodhet gjykat, atëherë sigurohet që e para të pasqyrohet e vërteta, dhe dyta të mos ndodhet në pushtet përjashtimore, sikurse mund të jetë një zjarrvënie e qëllimshme nga vetë subjekti që është kusht përjashtimor nga policia e sigurimit, që janë raste që kanë ndodhur edhe rinjak praktikës time si avokate ndër vite, ka pas procese ku bizneseve i është vënë zjarri qëllimisht dhe ata nuk kanë përfituar në dëshpërbime. Dua të ndalojmë pak edhe te dallimi midis policës kasko dhe asaj TPL. Ku ndryshojnë këto dy tipologji policash? Atëherë, policia e sigurimit të detyrueshëm është polica që presin shumica e individëve dhe shqiptarëve që qarkullojnë në rrethullinë e Shqipërisë. Dhe e para dhe e dyta është policë për përgjegjësinë dhe palët të treta. Njerëzit duhet kuptojnë që në momentin që pritet kjo policë, nuk e mbron mjetin e tij. Mbron vetëm palën e tretë, pra atë këmbëstorin që ai mund të aksidentojë, mjetin tjetër që mund të aksidentojë. Nëse individët duan që të mbrojnë mjetin që ata lëvizin personalisht, duhet të lidhin policën e sigurimit vullnetar kasko, që është policë që mbron vetëm mjetin e tij dhe do me materiale që mund të pësojë ky mjet. Për shembull, nëse
gjatë parkimit, ai e dëmton mjetin vet dhe është shkaktar vet, ai përfiton nga kjo policë sigurimi. Pa nuk është e nevojshme që ai të hyjë dhe të përfshihet në një aksident me një person tjetër. Nëse gërvishjet që mund të pësoj mjeti duke e lënë atë të parkuar në rrugë. Por ka të disa elemente të tjera që nëse për shembull mjeti është i parkuar në një parkim privat të licencuar, atëherë përgjigjet parkimi privat për dëmin e pësuar dhe nuk hyn në fuqi polica e sigurimit kasko. Pra nuk aktivizohet kjo policë sigurimi. Shumë e qartë. Çfarë duhet të dinë shoferët për të gjitha rastet kur ata mund të jenë të përfshirë dhe mund të përfitojnë nga e drejta për të shpërblyer? Një element shumë i rëndësishëm që nuk e din shumica e individëve, pavarësisht se ka një dëgjësi më të madh të qytetarëve në momentin që ata hipin në mjet, duhet që të mos hipin në mjet pa patur 3 elementë kryesor. E para, nuk duhet të hipi në mjet pa patur patentën për kaca. Pra nëse ai drejton mjetin pa patent, atëherë është subjekt i të drejtës së regresit nga kompania e sigurimit që unë do shpjegoj më vonë. E dyta, nuk duhet të hipi në drejtimin e mjetit me pije alkolike. Në momentin që konstatohet në drejtimin e mjetit me pije alkolike, atij i humbet e drejta që të mbulohet nga kompania e sigurimit. Dhe e treta, nuk duhet që ky person të hipi në drejtimin e mjetit pa patur policën e sigurimit të detyrueshëm të vlefshme, sepse ndonjëherë ne e presim policën e sigurimit, na mbaron data dhe haron ta rinovojnë. Ajo që duhet theksoj është fakti që drejtimi i mjetit në ndikimin e alkoolit, pa patentën për kase dhe pa policën e sigurimit bën që personi, pavarësisht të dëmes, mbulohet nga kompania e sigurimit në raport me të tretët, atëherë kompanisë i linte drejta në bazë të ligjit të kërkojë kthimin e lekëve pikërisht te ky individ. Çdo thotë kjo, nëse një individ shkakton një aksident me plagosje dhe kompania e don shpërblerën personin e plagosur në vlerën 10.000 lekë vjetra, atëherë kompania në fund të gjithë procedurës së dëmshpërblimit, këtij individi që ka qenë pa patentë me pije alkolike apo pa siguracion do t'i kërkojë kthimin e lekëve 10.000 lekë të vjetra te kompania e sigurimit. Pra më fund është ai që paguan vlerën e detyrimit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse jo të gjithë njerëzit e dinë. Shumë e qartë. Pra kjo është pikërisht ajo që citove më sipër, e drejta e regresit kur vërteton faktet që ti shpjegove më sipër. Çfarë ndodh kur një mjet është tërësisht i pasiguruar? Nëse një mjet është i pasiguruar, e para person që drejton mjetin e pasiguruar, siç thamë, është subjekti një gjove, një proces verbal konstatimi shkelje nga ana e policisë, e dyta është subjekti në drejtës së regresit dhe e treta, nëse shkakton një plagosje, pra një individ plagoset pikërisht nga ky mjet që është i pasiguruar, atëherë personi që është dëmtuar apo trashëgimtari ligjor të personit që ka humbur jetën, duhet t'i drejtohen jo kompanisë së sigurimit, sepse nuk ka më një kompani sigurimi. Duhet t'i drejtohen byros shqiptare të sigurimit, që është në tek një institucion ku të gjithë kompanitë së bashku kanë një komision trajtimi dëmesh dhe më pas byroja në bazë të parashikimeve ligjore ose e delegon këtë dëm trajtimin e këtij dëmi te një nga kompanitë e sigurimit. Risia që është e ligjit është siguruesi drejt për drejt, çfarë siguruesi drejt për drejt? Nëse një nga mjetet e përfshira është i siguruar te një kompani sigurimi, por shkaktari është i pasiguruar, atëherë direkt ky dëm trajtohet nga kompania ku është siguruar përfituesi. E kjo është një risi sepse bën që njerëzit mos të sërollaten më tek byroja shqiptare e sigurimit, të lodhen duke kërkuar se te cila kompani të shkojnë. Prita, po përsa i takon kartonit i shqip për ato mjete që sharpullojnë në territorin e Republikës Shqipërisë me targa të huaja? Atëherë, mjetet me targa të huaja që shkaktojnë dëme në territorin e Republikës Shqipërisë, duhet që personat që janë subjekt të tyre dëmeve t'i drejtohen sërish byros shqiptare të sigurimit, sepse është byroja institucioni në bazë të ligjit nr. 32 të vitit 2021 për sigurimin e detyrueshëm në sektorin e transportit, që është përgjegjëse për trajtimin e këtyre dëmeve, sepse byroja shqiptare e sigurimit hyn në marrëdhënie me byrot respektive të vendit ku është i siguruar mjeti me targa të huaja. Ajo çka duat që në përmbyllje të këtij episodi të theksojmë, dua një këshill nga ana jote në mënyrë për komentare për gjithë audiencën e gjerë që na ndjek. Çfarë duhet kenë ata parasysh për të përfituar sa më shumë kudeta dhe për të përfituar ato mbi të gjitha në kohë, në një kohë sa më të përshtatshme dhe sa më të shpejtë? Çfarë duhet dinë të gjithë qytetarët? E para duhet theksoj që në rastin e dëmeve materiale janë dëme që përgjithsisht
individët e bëjnë kërkesën vetë të komparjes sigurimit, përjashtimisht dëmeve që janë me vlera shumë të larta. Në rastin e dëmeve shëndetësore, gjykoi që palët duhet të kontraktojnë një person që ka njohuri të posaçme pikërisht në këtë fushë, sepse jo të gjithë mund të trajtojnë dëmet në fushën e aksidenteve dhe dëmshpërblimeve në aksidente rrugore. Ka pak njohuri specifike që nuk mund ta bëjë çdo lloj avokati. Dhe normalisht këta individ duhet të jenë shumë të kujdesshëm në hapat e para që ndjekin. Për shembull, detaj shumë i rëndësishëm është ndjekja e procesit penal. Nëse gjatë procesit penal konstatohet që personi është shkaktar në ndodhje aksidenti sepse hartuan atë ekspertimin e ekspertët e kontraktuar nga prokuroria dhe ose gjykata, atëherë ai humbet vetë të drejtën e dëmshpërblimit. Dhe janë disa të drejta që nëse nuk realizohen në kohën e duhur ndjes, ato humbasen. Kështu që është shumë e rëndësishme që të kushtoj rëndësinë e duhur disa elementeve specifik dhe një ndër tyre është fakti që nëse personi ndjen që ka sadopak dhimbje, nuk duhet të shkojë menjëherë në shtëpi, sepse duhet të bëhet vërtetimi lidhjes shkak pasojë dhe duhet që të paktën të shkojë në spital brenda 24 orëve, sepse për shembull nëse shkon brenda javë ose pas një jave pasi ka ndodhur aksidenti, kjo e bën pak të pamundur, po. Është i pa identifikuar se gjatë një hanë të fortë për një javë mund të ndodhur shumë dëme të tjera dhe nuk përjetuar lidhje shkak pasojë. Rita, të falenderoj për prezencën tënde sot, uroj shumë suksese në vazhdimsi. Ju falenderoj unë shumë për ftesën dhe për temën që trajtuat, sepse është shumë e interes në fakt për gjithë opinionin e gjerë publik. Faleminderit shumë. Ju ftoj të na ndiqni episodet e radhës të Pro Ligj Podcast dhe të na bëni subscribe në kanalin ton zyrtar Pro Ligj Podcast dhe në gjithë rrjetet tona sociale. Ju faleminderit.